që nën pretekstin e luftës kundër perandorisë osmane, me coptu trojet shqiptare dhe me zhduk kombin shqiptar nga faqja dheut. 28% të popullësisë shqiptare të Kosovës edhe të Pologut janë vra, ndërsa 32% janë arratis, janë dëbu nga Kosovë. E para lufta balkanike dhe veç mas lufta e para balkanike ka qenë katastrofa më e madhe shqiptarëve në Balkan në gjithë historinë e tyre, sepse ajo ka qenë në fakt një komplot balkanik i Serbisë, Malitëzi, Greqisë dhe Bulgarisë, që nën pretekstin e luftës kundër perandorisë osmane, me coptu trojet shqiptare dhe me zhduk kombin shqiptar nga faqja dheut. Pra ka qenë një projekt shfarosës në promosa apokaliptike, dhe cilin ata pjesisht e kanë zbatuar, sepse si pas demografit dhe historionit Amerikan Justin McCartney, 28% të popullësisë shqiptare të Kosovës edhe të Pologut janë vra, ndërsa 32% janë arratis, janë dëbu nga Kosovë. Domthonë, 60% e popullësisë janë shkull prej te, ose janë vra, ose janë dëbu. Dhe mundi me marrë me mendë, më thonë, se çfarë katastrofe ka qenë. Konferenca e Londrës pastaj ka bënë një përpjekje me akomodu paqen, mirë pa aty ka qenë një luftë të mërshme ndërmjet të Rusisë, që ka mbrojt shtetet slave, dhe ortodokse dhe Austro-Hungarisë që është mundu me mbrojt kauzën shqiptare. Lufta ka qenë jashtëzakonshme në atë konferencë, por fuqia e pamjaftueshme e Austrisë, Austro-Hungarisë ka qenë sepse edhe Britania e Madhe ka kalkulu, Franca ka përkëruar Rusinë dhe toka tona do të përfshi Kosovën në kuptimin e gjerë, sepse Kosova, kërë qytet e ka pas Shkupin në atë kohë, pra vilajeti i Kosovës ka qenë qajra në Shkup, këto territorit kanë metë në nësundimin sërb edhe ma vojnë Jugoslav. Kështu që kjo ka qenë një tragedi e madhe. Mirë për populli shqiptar me gjithat humbjet madhe demografike, me gjithat humbjet madhe kulturore, shpirtërore, nuk është pajtu kur me gjendjen e okupimit, me gjendjen e sundimit sërb, dhe pastaj ka fillu rikonsolidimi i lvizjes kombëtare, në fillim përmes asaj lvizjes irredentiste që quhet, e figurave të famshme shqiptare, që është Hasan Prishtina, Isa Boletini, Bajram Curit, që kanë konsolidu lvizjen irredentiste për bashkim, e cila mani ka vazhdu me Komitetin Mbrojtja Kombëtare Kosovës të Hoxhë Kadri Prishtinës, në vitet e luftës botërore, dhe më ne ka vazhdu me lëvizjen kaçake, më ne ka vazhdu në format të ndryshme, me lëvizjet politike, si që ka qenë dhe Gjemjeti, që ka qenë lëvizje pak më zbet, por në konstant njëjtë, për me ardhë deri tek lufta e dytë botërore. Pra, ka pas një tragedi shumë të madhe, por një mos pajtim plebishitar të shqiptarë mos me jetu në nësundimin sërë, gjë që më ne ka rezultu edhe me lëvizjet e reja moderne, cilat në kanë sillë deri në ditën e pavarësisë.